Të ndëruar vëllezër dhe motra, problemi ish për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut është buxheti i shtetit, ku shqiptarët kontribojnë dhe mbushin thesin e buxhetit, ndërsa të njëjtit janë të diskriminuar, të degraduar dhe të lënë në fukarallëk. Vëllezër dhe motra, buxheti i Maqedonisë së Veriut kap shifrën afër 4 miliard euro. Gjismën e këtij buxheti e përbëjnë shqiptarët, brenda shtetit dhe nga diaspora. Kemi shumë shembuj se si shqiptarët janë të diskriminuar me investime në sferën e buxhetit, shëndetësisë, arsimit dhe infrastrukturës. Partia Demokratike Shqiptare dhe unë si kandidat japim shembuj se si shqiptarët diskriminohen. Për shembull, në Maqedoninë Lindore në komunën e Novacit, nga buxheti i shtetit investohet me disa miliona euro për sistemin ujitje të tokës buxhetore, kurse fshatat shqiptare në rrethinën e Velezit nuk kanë ujë të pishëm në shtëpitë e tyre. Pastaj në Kavadacin edhe rrethin investohet afër 7 milion euro për sistem ujit të tokave buxhetore, kurse në komunën e Sarajt, ku është burimi i rashte që furnizon ujë të pishëm tërë Shkupin, disa fshatra atje nuk kanë ujësjellës dhe ujë të pishëm. Partia Demokratike Shqiptare tregon qartë se si shqiptarët janë të diskriminuar. Në shumë aspekte, të diskriminuar jemi edhe në sektorin e shëndetësor. Për shembull, qiteti i Shtipit me afro 45.000 banor ka spital modern i cili ka buxhet vjetor deri 7 milion euro. Qiteti i Gostivarit me afro 100.000 banor ka spital i cili merr buxhet më pak se 5 milion euro. Nëse analizojmë me kokë banori, dallimi është 3-1. Qytetarët e Shtipit përfitojnë më shumë nga fondi shëndetësor se ato të Gostivarit. Kurse spitali i Kërçovës merr buxhet 2 milion e 900.000 euro, tre fish më pak se spitali i Velezit. Nëse analizohet për kokë banori, këta të Velezit marrin 4 fish më shumë nga qytetarët e Gostivarit. Pra, shifrat qartë se si shqiptarëve u bë diskrepancë e madhe me buxhetin e shtetit. Të nderuar vëllezër dhe motra, Platforma ekonomike e Partisë Demokratike Shqiptare është zgjidhja këtij problemi. Me përkrahjen tuaj ne do të kemi fuqi të marrim hisën tonë që na takon dhe të bëjmë ndarje të drejtë dhe proporcionale të buxhetit. Prandaj, votoni numrin 1, votoni kandidatët e Partisë Demokratike Shqiptare. Ju faleminderit.